Epoka romantike e njohur për thellësinë shpirtërore dhe ndjenjat e fuqishme do të zbulohet në skenën e teatrit kombëtar të operës dhe baletit më 22 dhe 23 tetor në orën 18:30. Muzika e Frédéric Chopin dhe Robert Schumann do të ringjallet përmes interpretimit të disa prej pianistëve më të talentuar nga Konservatori Salernos Giuseppe Martucci në koncertin Generata Romantike. Festivali ndërkombëtar i Video Artit Tiva shënon mbrëmjen e kësaj të martë në 22 tetor në orën 18:30 në Galeri Nan në Tiranë, inaugurimin dhe ceremoninë e çmimeve. Video të përzgjedhura nga të gjithë kategoritë dhe fazat e konkurimit do të shfaqen për të pranishmit. Me rastin e edicionit të 24 të javës së gjuhës italiane në botë, Instituti Italian i Kulturës në bashkëpunim me Bottega Errante Edizioni prezanton këtë të martë në orën 18 në bibliotekën e institutit librin Balkan Football Club me autor Gianni Galeri. Balkan Football Club lindi nga 10 vjet të udhëtime mes Bullgarisë, Rumanisë, Shqipërisë dhe ish Jugosllavisë. Filma me metrazh të shkurtër nga Shife Bëj Filma prezantohen bazditen e kësaj të martë në orën 16 deri në orën 18 në qendrën e artit Agimi. 24/7, një histori që sfidon kufit midis përkushtimit dhe obsesionit, dhe Romedi, një tregim për dashurinë, zgjedhjet dhe rrugët e papritura të zemrës, janë filmat që do të shfaqen për publikun, ndërsa hyrja është falas. Java kulturore amerikane vion në 23 tetor në orën 18 me American Fashion and Innovation në sheshin e Universitetit të Arteve në Tiranë. Të pranishmi do të mund të shohë një kombinim unik të modës, teknologjisë dhe kulturës përmes modës së ricikluar, videolojra dhe projekte teknologjike nga të rinjtë të talentuar dhe produkte të punuara me dorë nga artizan vendas, ndërsa nuk do të mungojë as muzika live. Në Bienalen e Durrësit në 23 tetor në orën 18 në Teatrin Aleksandër Mojsiu mund të merrni pjesë në një takim me kuratorin Andi Tepelena, drejtuesi Festivalit Ndërkombëtar të Artit Bashkëkohor Art Contact. Tema e bisedës do të jetë sfidat simbolike të artit dhe inteligjenca sociale.